أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. قال جل وعلا: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فلم دريمت إتكوين الله عز وجل نسى صلواتت dhe selamat i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Allahut azza wa jall qof mbi të, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij sinqert besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë e ndjekin rrugën të cilën e ka trasuar ai sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar xhamat, të ndëruar vëllezër, në xhumën e kaluar kemi folur rreth një teme shumë të rëndësishme dhe pothuajse gjysmën e asaj teme jemi munduar që me shtjelluar në xhumën e kaluar. Edhe se kjo temë ka të bëjë me sesisin besimtar musliman, mirë po ka të bëjë edhe me ato që është i ri por ka hyrë mbylyk, edhe atë që është i vjetër, edhe atë që është e re por ka hyrë mbylyk, edhe atë që është e vjetër. Andaj asnjëri prej neve nuk guxon me u mashtrua dhe me thonë që unë nuk boj pjesë këtë temë, këtë ligjërat që e shtjelloj hoxha në xhumën e kaluar dhe vazhdon të shtjelloj edhe këtë xhumën, për shkak rëndësisë së kësaj teme dhe për shkak disa argumenteve dhe disa ngjarjeve që kanë ndodhur në kohën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me qëllim e vazhdova apo do ta vazhdoj temën e xhumës së kaluar dhe këtë javë. Nga se tema është e njohur, që ju e dini që kemi thënë po flasim se kush realisht është dhe llogaritet i falimentuar i vërtet në peshorën e Kur'anit dhe Sunetit. Për pikën e parë, se i përket i falimentuar në dunja kemi folur pak më gjatë, kurse për pikën e dytë, se i përket i falimentuar në ahiret, vetëm e kemi cekur argumentin që është në imam muslimi në sahihun e tij se kush realisht llogaritet i falimentuar dhe i bankrotuar nesër për Allahut azza wa jall. Se i përket bankrotimit, falimentimit këtë dunja, ekzistojnë mundësit dhe janë më reale që të këndjellët njeriu nga ky falimentim apo ta përmirësoj këtë falimentim. Mirë po, botën tjetër nuk ekziston kjo mundësi. Për shkak se nëse ky namaz që e fal ti nuk ndalon nga punë tek qija, nuk ngalon nga zullumi që ja bën të tjerëve, nuk ndalon ndaj shpifjeve edhe disa dëmëve që ti ja bën muslimanve, atëherë normalisht që ky namaz shumë pak ka me të kryjë punë nesër kur kemi bedal para madrisa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga se të Zotit Gjellewala është i drejtë, a i Gjellewala do të asjelë në peshore, në mizan, edhe ato që është me vogël, që është e mirë ose e keqe. Pra të arsye thava Allahu: fa me ja'mel mithqale dharratin khairan yara wa me ja'mel mithqale dharratin sharran yara. Kush ka punu një punë të mirë, sa dhe vogël qoftë ajo, është mirë për të hajrë. Mirë po, dhe në të kundërtën, kush ka punu një punë të keqe, sa dhe vogël, ajo është sharr për të. Edhe Allahu azza wa jall tha: inna Allaha la yadhlimu mithqale dharra. Allahu azza wa jall nuk i bën kërkujt pa adresia sa grim sa atomit, nga se kjo ves i keq nuk i përshkruat Zotë Gjellewale. Allahu është i drejt. Ma in teku mithkale habbetin min kardelin, thodhe Allahu Azogjel,
يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. فزوت جل وعلا نسرشت نيفوه الأمير الله أهشون في شون هذا كما برو أتى نيسر الله سبحانه وتعالى. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. فضل الله عز وجل تيتو نجو كيمي تكامي بندوس بشورت dhe nuk kemi bo padrejtësi askujt. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa in kana mithqala habatan min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Edhe nëse ajo vepër e vogël e mirë është tepër e vogël, thotë Allahu kemi me sjell atë në peshore, wa kafa bina hasibin. Dhe mjafton që Allahu Azza wa Jall është llogaritës i veprave. Nga sa Allahu tha, wa Allahu yuridu dhulman lil ibad. Nga sa Allahu Azza wa Jall nuk i bon askujt prej krijesave të tij pa drejtësi, nga se Zoti xhallahu ala është i drejtë. Andaj me të vërtet ky falimentim që e ka cekë ma muslimën në sahihun e tij, që në ditën e gjykimit ka më ardhur një njeri me namaz, me agjërim, me dhënje zakatit, mirë po s'ka më pa këtyre veprave hajrin hiç aspak. Për shkak se e ka ofenduar filanin, e ka shpifur filanin, nuk ka qenë rahat filani, edhe kështu më radhë. Andaj, duhet të jemi si qëllë dhe të më vëmendshëm që mos të jemi prej të dështuarve nesër kur të dalim për Allahut Azza wa Jall. Ky namaz të ndëruar xhamat që po e falim mos të na shkojë hoç, nga se çka thon Abdullah ibn Mesudi, ai namaz i cili nuk bëhet shkak që muslimani më u largu nga punë tek qia, ai namaz nuk e afron muslimanin para tek Allahu, por e largon sa më larg nga Zoti xhallahu ala. Edhe pse ndoshta falet 5 herë në ditë, edhe pse ndoshta ka shkuar në haxh, ose është edhe hoxh, mirë po për shkak sherrit të madh që e ka Allahu azza wa jall, nuk ka don që ky me qenë prej xhenetlive. Zoti xhallahu ala nuk don që ky me qenë prej atyre që kënaqen nesër ku të dalin para Allahu subhanahu wa taala. Kjo është ai përket falimentimit në ahiret, dhe normal që ky falimentim është më i rond, edhe është më kryesor dhe duhet të i kushtojmë vëmendje dhe rëndësi më shumë se sa këtij në dunjë. Forma dhe metodat e falimentimit këtë dunjë të ndëruar xhamat janë të ndryshme. Për shembull, njëra prej tyre që ka njëherë njeriu shpesh herë humb kontrollin e jetës, shpesh herë humb orientimin e jetës, është edhe falimentimi për shkak borxheve të shumta që mund t'i ketë pra besimtari. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "El mu'minuna kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha." Besimtarët musliman janë sikurse ndërtesa, pra e forcojnë njëja tjetrën. Ashtu më shumë që ka shtylla, xhamia aq më stabile është sa do qoftë e madhe ajo, aq më pak shtylla, aq më jo stabile, edhe nëse është ndoshta e vogël. Andaj ne me njëri tjetrin jemi sikur se shtylla, e mbajmë njëri tjetrin, edhe janë gjesë me dorë njëri tjetrit. Për atë arsye i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam shpesh ku ka dëgjuar që njëri prej muslimanëve është zhytur në borxhe, edhe në farë forme ka e falimentuar, i ka tubuar sahabët, edhe i ka urdhru që të mbledhin sadaka sa të kenë mundësi që të ashlyn borxhet, ose i ka nxit borxhdhënësit që me ashtyja afatin e borxhit filanit ose me afal borxhin. Nga se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtet, thot ai cili i ashtyn afatin e borxhit, pra jep afatri borxhliut, ose i afal borxhin, ditën e gjykimit i tillë do të jetë në hijen e Allahut Azza wa Jall, ku nuk do të ketë hije tjetër posilse Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj, nëse ky nxehet i dunjas 35 gradë, 40 gradë, duket i rëndë, të duket i mundinshëm, edhe po të bën që me lëshu djersa, ka njëherë si shkak i nxehtit madh, ndoshta edhe të jenë nervoz, edhe kështu më radhë. Para mendoni se si ka mundësi me qenë zjarë një gjëhnemit Allah i njërvojt. Para mendoni se si ka mundësi me qenë nëzeti i madhë, i asaj dyte, ku aqë nëzet ka me qenë,
ka me pas për njerëzve që kanë me mbulu me djerës su kurse me qenë loj bazenti, pra deri në gjunjë, disa prej tyre deri në bel, disa prej tyre deri të qafat, edhe disa prej tyre ka me mbulu djerësa për shkak se kanë qenë mos me njazë dhe me katarë në këtë dunjo. Andaj, se cili prej neve friksohet për këtë ditë, se cili prej neve ka derdhë këtë ditë, dhe nëse të shironi që këto derdhë me u largu edhe me qenë më të buta nesur ku të dalin para Allahut Azza wa Jall, kemi mundësi një gjithë të tilë me buo, pra duke ja zgjatur doru një i tjetrit, pra duke mos u gëzu me falimentimin e vllahut, e kujshijut edhe e kolegut. Pra ne jemi të thirur që kjo fe ne ka mësu që mos të alojmë voç një i tjetërin, nga se në atë momente kur është vllahu jëtë momente më të fështira, nëse një janë gjithë dorën, atëre pra keme qenë për atyre që Allahu Azza wa Jall kam i shpëbly me punë të mira. Për atë arsye, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, thot kush i alargon besimtarit musliman një breng të dunjas, thot Allahu Azza wa Jall i alargon një breng të botës tjetër. Sa brenga na i kemi të botën tjetër, sa derte i kemi botën tjetër, sa të nevojshëm jemi që Allahu Azza wa Jall me në përfshi me rahmetin edhe falin e ti. Andaj këto brenga kemi mundësi me i lecu edhe me i zvoglu, pra duke i ndihmua një tjetërit, sidomos duke i azgjatur dorën atyre që kanë nevoj, atyre që janë në rrezik me u shkatru, pra përshkak pasurisë dhe borxhet mall që e kanë dhe e kanë marrë gjatë jetës së tyre. Abdullah ibn Amri, pra babai i Xhabir ibn Abdullah radiallahu an, pra shahid, dëshmor në luftën e Uhudit, edhe babai i kishte borxhe që nuk e kishte paguar. Pas përfundimit të luftës edhe kalimit të një kohë, erdhen kreditorët, pra ata të cilët i kishin dhënë Abdullah ibn Amrit pra borx. Atëherë Xhabiri shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të konsultohet me këtë lidhje, me këtë çështje. Dhe i tha: "Ja Rasulullah, nuk posedojm aq para sa që me ja kthy borxhin borxhlive, nga se babai pra për shkak se ka vashë jetë s'ka pas mundësi, pra nështa me i tregu se kemi borxh, ose ka bu mend që nuk ku me vdek, ose ka mendu që ku me i tregu, ose ka harru fara me i tregu që ka borxh." Andaj tha: "Ja Rasulullah, nuk kemi mundësi që me jala babës borxhin, se borxhi është i madh, çfarë na këshillon dhe si duhet të veprojmë këtë rast?" Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Xhabirit: "Nesër do të vi tek kopshti në të cilin ti i kultivon pra hurmat e tua, edhe pastaj diskutojmë dhe flasim se si me e kthy borxhin." Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi tek kopshti i hurmave të cilin e posedonte Xhabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, edhe i dërguar Allahut e pa që kopshti nuk ka shumë bereqet, nuk ka prodhim të hurmave që përmes atij prodhimi apo atij kultivimi me arrit edhe me la borxhin e babës së tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi të endet tek kopshti i hurmave, edhe shkoi tek çdo hurm që me bëu dua, me lutë Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall me jashtu bereqetin. Nga se prej muajgjizeve, prej mrekullive që i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që përmes duas Allahu Azza wa Jall një pemë e cila ndoshta s'ka pas fare frute, Zoti xhellahu ala për një herë pra ka lëshu bereqet si shkak i duas së pejgamberit dhe bereqetit e tij. Pra është mbushur hurma, do më thonë, me fryte, edhe pse para disa minuteve nuk ishte një gjinit e tijlë. Ne po flasmi për mrekullim që Allahu Azza wa Jall ja ka dhonë pejgamberit e ti. Mirë po, për fatë të keqë, përshkak se ka arë koha e materiales, aje s'ka arë për na kemi pru, përshkak se po e jetoj me një kohë që gjdo gjë, pra flitet, bisedohet, jetohet me pare për pare. Edhe njerëzit, jo që i kanë dëgju këto mrekullu të pejgamberit, mirë po kanë gjetë
Pra disa metoda mjekësore edhe çka po na servojnë neve patate për perime të cilat i kanë mbjellë pronë edhe sot në akşam kanë shku me i vjel edhe me arë me nashit neve. Si ka mundësi me u bua patligjani për 24 orë, me u rriti marë edhe me u skuq. Ka mundësi duke intervenu me shprise, lojët të ndryshme të shpriceve. A i se ka dertë, asë muët dikush. Nuk e ka dertë, nështë edhe vladi vetë asë muët, apo nuk smuët. Ska kësi dertë. Pse i ka hup në ndërgjecja njerëzore. I ka hup ftyra. I ka dalë një djesë, e cila, thonjë djetarët, si dalëa e djesë e karakterit prej balit, mu pra ati njeri mos prej të hajë. Si të buash materialist, pra ati s'po mos prej të hajë. Kusht dhe koftaj? Koft hoqë, ka do koftaj njeri? Pra, çdo gjë për hir të materialës, për hir të fitimit, parës, jo në gjenje me i helmur shumë njerës, edhe jo në gjenje që, ndoshta dhe me i mbyt, shumë njerës, për shkak se e ka synimin me u pasuru. Andaj ai njeri, logaritët i prish në shëriatin islam. Ky njeri, logaritët se i ka mbyt të njerëzime. Pse pa tham një gjithë të tijem? Nga sa Allahu Azzawajal ka than, o me i jaktur, thot, kush mbyt një njeri, ke enneme katele nëse gjemija. Pra kush mbyt një njeri musliman, asë sikur se të mbyt pra shumisin e njerëzit. Vesh një me mbyt, vesh një. Po dikush thot, o hoq, si ku më dhonë, asë i doze të ronë, sa që me mbyt. Po një me ndodhë, që e ndodhë, rasisht, e gjithon dozën e gabume, patligjanit apo, shka ki bo, mollës, njëme vdik, vesh njëme vdik të krimi, për shka ki interesit ton prisht, atëre logaritë është Allahu Azzawajal, su kurse e ke mbyt këtë njerëzimin. Me i përsa s'ka komision, s'ka regula, ka korupcion, gjdo gjë, krejt muon, vesh ma rri ku, te poste edhe te para. Për të syje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i ka përshku ka njerëz, se mundet me qenë një musliman, mundet me qenë edhe musliman, po u qoru mas parës. Kur i ka përshku pejgamberin sallam, këtë kategorit njerëzve, ka thonë i dërguar Allah, këta janë së kurse dy ujqë, të cilët ka mbetur pa ngrën ushqim me ditë dhe muaj të tërë, para me ndoni këta dy ujqë me ishti me një kopej deleve. So shirën e bojnë për minutat caktumë, pse? Për shkak se jenë të uritur shumë, edhe ndoshta syni jetur, edhe mbysin krejt kopejnë e deleve, ndoshta vesh një pëtyve hajnë. Se syni kur nuk ngohë, njëri kur nuk naqët. Për të syje ka thonë për i gama sëra, me adhorë një kodër are, ajsë ngijet edhe një duhet me marë. Mi pas, dy thot, edhe një të kësha pas. I thënë, ja Rasulullah, diri kur kështu vazhdo njëri? Diri kur kështu? Tha për i gama sëra, deri kur t'i hidhët rrevin, në biftyr, në varë, që atara mungijet, mu s'ka më ku më shku. Se prej rreve t'i ka kriju Allah, me dhe ka mungi, kështë një mungi me letër me parë. Vesh me dhe ngijet ki njeri. Edhe atëre, o zhvonë, më ngopë, nga se pastaj vjena i provimi, i cilë është vendimtar për ty sa ki me shku në gjarë, në gjenetin Allah të azogjel, apo ki me shku në bajt, Allah i në rujt, në gjenemin Allah subhanahu wa ta'ala. Atër pejgamberi Allah shkoj të kopshti i Gjabilit. Edhe e pa që kopshti nuk ka shumë bereqet. Në atë kuptimin e fjalës nuk ka shumë frute, sa që mi vjelat u frute dhe me leo borgjit. Nga se pare s'kish, e i tha pejgamberin borgjlive, që ku a kini kopshti mirë një shkat muni, shkat ka mirë një. Mirë po, kopshti s'ka shumë bereqet. Atër pejgamberi Allah ecin e përpem të kopshtit, edhe të kësësila pëjem ndalën, e hurë mos palma, edhe boni doa që Allahu me i dhonë bereqet, edhe unë bushën, normal kjo është mërgulli mua gjizë, që Allahu Azzawajalia ka mësu pejgamberi S.A.S. Atërë, i dërguar Allahu i thiri për zhlit, edhe i tha që kërë kini kopsht në Gjabirit, edhe ju mbushni, tha asë, merë një hurma, atë sa me ndoni që me këto hurma, ju lahat borgji i babës e Gjabirit. Normal borgjit, si cili për tyre morë hafun e vetë, edhe qatë shumë i dha Allahu bereqet këti kopshti, atëre mbetën edhe disa hurma për familjen e Gjabirit, atër për nga me dhe se mi tha, meri këto hurma dhe dëgote e këtë familja jote. Këtë njari jetër, më tonë imam Bukhari, rahimullah.
Çka mësojmë nga kjo ngjarje? Nga kjo ngjarje, të nderuar xhamat, mësojmë që besimtari musliman, në këtë rast ai i cili ka pozitë njerëzit, qoftë udhëheci i katundit, qoftë imami hoxha, qoftë kryetari i bashkisë islame lokale kështu me radhë, duhet me pas kujdes për kopen e vet. Të kanë zier katundi imam, duhesh mu interesu. Ka borx filani, merr iniciativë. Kurkush po thot me vonë bixhetin ton krejt parat. Kurkush po shtyn krejt borxhin me lart, vohu iniciator. Pse nuk vohu? Njerëzit kanë besim te ti. E dyta, din që se ke shpërdor parën, edhe me jala filanin katon që ka borx. Këtë dert, këtë përgjësie dhe ka kretari bashkisë lokale. Këtë dert përgjësie ka dhe kretari që merr pozitën e komunës. Po flasni për hoç, kretar që janë muslimanë dhe ja din kimetin kësaj feje, edhe din që e kanë përgjësi me kanë me dhonë logari për Allah për gjematin e vetë. Edhe unë si hoqë, ku me dhonë logari për Zotit për ju e krejtë. Një gjemat me shkuta Allah me thonë, o hoqë, o Zotit ma, së më përkazun ki që në mozë është farsë. Unë e ku me udhënu për Zotit që leuarë. Që shë për 10 imam, 15 imam, edhe alës së përkazun që në mozë është farsë, ku me dhonë logari për Allah të Zotit. Pra, jo veç këtë aspekt, mirë po edhe çdo aspekt të jetës duhet me qenë kujdesshëm edhe me interesu për një tjetrin. Kjo është mësimi i parë, po përgjësia e udhëhecit. Pejgamberi i Zotit ka qenë i gjithanshëm. I kalon punët e veta duke u mundu me jajkajt me jazit dhe dhe muslimanme. Për të arsye, disa thonë që është fjale sahabiu, disa thonë që është fjale pejgamberi të alisërët osërën, si dështë të jetë, ka thonë, lien a te kife, thot me pasi i tikaf. Qka është i tikaf? I tikaf është me hinë gjami edhe mu izolu në Ramazan 10 dit, 20 dit, edhe mus me dalë pi gjamis hiq, nëse gjamija ka banjo për kryrën e nevojeve, nëse gjamija ka tush, pra zdel hiq, ja bje familje ushqimin veç në gjami. Qka bon? Doa, Kur'an, bon dhikër, edhe kështu më rohë, e kalon kejt një badet veç vetë me Zotin, krejt dunjone ka rohë. Thot pejgamberi sa më dashur për mua është me shku, me azir një dert, me azir një telashe, një problem që e ka një vla musliman, se sa me hinë gjami një tikaf edhe një mujë mos me dalë. E pse kjo kështu më kohën kështu? Për shkak se ndetja në gjami është në dobi vetëm tonë dhe në personale, ti fiton vetë. Kurse me nga me i zidh halët dertet e muslimanve, dert lile është edhe se va për ty, edhe shlirim për ata, edhe mësim për të tjerët. Se va për ty se po hargjën mund, ko, për Allah, shku blesh, shlirim për ata se ka pas bërsh, se ka muat bërsh, filen shlir, rahat natën, e shion edhe bukën, se për shliu më bërsh thell, edhe buka si vjen e shyshme, edhe zdi me ndilu të ri, kurse mësim për të tjerët mi ka zhut tjerëve që duhet me qenë ma të vëmendshëm, jo ti që s'ki bërsh me thonë valonit s'kom bërsh për vete qërë, krejt për vete e kanë. Pra, me shti shushin që me u bua ma të ndjeshëm edhe ma të kujdeshëm ndaj njëj tjetrit, me a pas dherte pra njëj tjetrit se a ka nevoj filani për mu, apo nuk ka nevoj për mu. Kjo është feja jonë, feja cila është e vetë me pranuar të Allahu Azogjel. Feja cila ne kam suar që të kujdesimi jo vetëm për vetën tonë, por të jemi të kujdeshëm ndaj familjes, ndaj rrethit edhe shoqërisë ku jetojmë. Elus Allahu na zgjoj që Zoti xhellahu ala na bëj për atyre që nëse falimentojnë dynjë, qoftë nga aspekti i borxhit, qoftë nga aspekte tjera jetësore që na prekupojnë këtë dynjë, lë Zoti xhellahu ala që Allahu azza wa jall pra të çojmë burrat mirë, edhe të kujdesem për kësi raste, edhe mos ta lënë njerin që të devijojë nga rruga e Zotit, nga se shpesh falimentimi, varfëria çon në gjëra që janë të hidhura edhe nuk i don Allahu azza wa jall. Kurse brenga jeme edhe juaja që duhet me qenë prezente edhe evidente çdo natë dhe çdo ditë është që mos jemi nga kategoria e dytë e falimentimit, që ky falimentim ka të bëjë me botën tjetër, me ahiretin. Qysh me falimentu këtë namaz, këto xhumat që po i fal, këto vakte që po i fal, këtë haç, këtë dije, çdo gjë që ki bua për këtë fe,
mos me dalë njëse pra Zotit, edhe me thonë Zotit që asë një sevap se ki, por je i falimentum, edhe dush me shkun gjahen me odjej. E pse o Zotë kështu? Për shkak se një falë, sa fine parë jikon haqji, hoqë, profesor, mirë për shumë që haqji jikon. Njerëzit si jikonën rahat prej teje. Shumë keq ki bu me gojë të u folë për njerëzit. Shumë keq ki bu me dorë të javonë, pra punën, mundësin ati që nuk e meriton. Të opengu ato që e meriton atë punë, atë vendë. Shumë shërë ki bu, pra edhe me sy, edhe me tërë qenjën tënde. Andaj, edhe pse ke falë shumë namazë, edhe pse ke agjëru, për fatë të keq këto vepra, nuk pranuan se ti llogaritë është një falimentuar. Dhe këto si po e famune, këto e thotë pejgamberi sa sëram në hadithin e vërtet që e ka transmetojnë ma muslimi. Në Zotën Gjellewala që këtë dalmi për Allahut të këzohemi me punët e tona, këtë dalmi për Allahut të jemi të knashur me Zotën tonë, dhe këtë dalmi për Allahut të zogjel, Allahut të jeti knashur me fjallet edhe me vepra tona, dhe mos të jemi për atyre që dëshpruhen edhe për atyre që logaritën të falimentuar. Zotë e di më smiri, alhamdulillahi, rabbil alamin.